Arbëreshët e Zarës në Kroaci, historia dhe tradita e një komuniteti shqiptar në diasporë. Arbëreshët e Zarës janë një komunitet shqiptar që ka ruajtur identitetin, gjuhën dhe traditat e veta për shekuj në territorin e sotëm të Kroacisë, veçanërisht në qytetin e Zarës, në kroatisht, Zadar. Ky komunitet përbën një pjesë të rëndësishme të trashëgimisë kulturore shqiptare në diasporë dhe një ur lidhëse midis Shqipërisë dhe Kroacisë. Origjina dhe historia. Arbëreshët e Zarës janë pasardhës të shqiptarëve që u shpërngulën nga trojet e tyre gjatë shekujve 15 dhe 16, kryesisht si pasojë e pushtimeve osmane në Ballkan. Më konkretisht, shumë prej tyre ikën nga krahinat e jugut të Shqipërisë dhe Epirit për të strehuar në bregdetin e Adriatikut, në territoret që ishin nën sundimin venecian dhe më vonë nën administrim kroat. Zara, një qytet me histori të pasur mesjetare dhe një port i rëndësishëm në Adriatik, u bë vendbanimi i një grupi shqiptarësh që ruajtën identitetin e tyre përmes gjuhës, fesë dhe traditave kulturore. Gjuha dhe kultura. Arbëreshët e Zarës ruajnë dialektin e vjetër të Shqipes, i cili përmban elemente të gjuhës së folur në Shqipërinë jugore para shumë shekujsh. Gjuha arbëreshe në Kroaci është një pasuri e rrallë kulturore dhe një dëshmi e lidhjes së ngushtë historike midis shqiptarëve dhe kroatëve. Ata kanë ruajtur traditat e tyre fetare, kryesisht ortodokse dhe katolike, varësisht nga rajoni dhe koha e ardhjes. Festa fetare dhe ritualet tradicionale janë pjesë e rëndësishme e jetës së komunitetit, duke krijuar një ndjenjë të fortë përkatësie dhe bashkësie. Roli në shoqëri dhe trashëgimia. Në Kroaci, arbëreshët e Zarës janë pjesë e komuniteteve minoritare që kontribuojnë në shumë fusha, duke përfshirë artin, kulturën dhe ekonominë lokale. Ata mbajnë lidhje të forta me Shqipërinë dhe me komunitetet e tjera arbëreshe në Itali dhe në vende të tjera të Ballkanit. Institucionet kroate dhe shqiptare kanë bashkëpunuar për të mbrojtur dhe promovuar këtë trashëgimi të përbashkët, duke organizuar evente kulturore, festivale dhe projekte arsimore që ndihmojnë ruajtjen e gjuhës dhe traditave arbëreshe. Sfida dhe perspektiva. Megjithatë, arbëreshët e Zarës përballen me sfida të mëdha për ruajtjen e identitetit të tyre në një botë globalizimi dhe integrimi kulturor. Emigracioni i të rinjve drejt qyteteve të mëdha apo vendeve të tjera, si dhe mungesa e një mbështetjeje më të madhe institucionale, rrezikojnë të zbejnë këtë trashëgimi të veçantë. Megjithatë, komuniteti arbëresh vazhdon të jetë aktiv dhe i angazhuar në përpjekjet për të mbajtur gjallë gjuhën, traditat dhe lidhjet kulturore me Shqipërinë. Në përmbledhje, arbëreshët e Zarës janë një pjesë e çmuar e historisë dhe kulturës shqiptare në diasporë, që ruan me krenari identitetin e vet në Kroaci dhe kontribuon në pasurimin e diversitetit kulturor të rajonit. Arbëneshi vendite, për ty zemra po mulem, dhe për ty thash po kjoj, me shumë lot po të lishoj, pinat me fontan po jesi, në gjumuni ka me pa, nuk e poj vish arbëneshi, kur mendoj mu vjen me kjo, në jetuj unë tash po shkoj, zemrën teme po ta lishoj, nuk po di kur të kam me po, mos me ndon nuk të haroj. Pinat me fonton po jesi, në gjumuni kam me pa, nuk e poj vish arbëneshi, kur mendoj mu vjen me kjo. Bregdetje karma po mendon, ku po shkon kjo jeta jo, ma për qish po më lishoj, në jetu e ata po shkoj. O arbëneshi, nuk muj me të arrua, përse unë shumë të dua, e për ty unë tash po kjoj. O arbëneshi, nuk muj me të arrua, përse unë shumë të dua,
e për ty unë tash po kjoj. Ne të mia po gjumë, përse unë tu po mendoj shumë, ti ari i shpirtit jem, përse gjumi nuk ma s'ken. Netët të mia të gjata, kur me zënata. Shkambi që do me sa me dashun, kam flesin në mandash, tash kur zemrën më kere varua, përse gjumi nuk ma s'ken. Netët të mia të gjata,